Protagonistët kërësor të futbolit në Shqipëri, ata të cilët shkëllqyën për gjatë viti që lam pas, do të kenë mundësin të vlerësohen për performacën e tyre. Federata Shqiptare e Futbolit organizon mbrëmin gala, ku do të shpërndajnë disa të duke njësun nga topi i artë për meshkuj, por edhe për futbolin e vajzave, trajnerin e vitit, talentin e vitit 2022, si dhe arbitri më i mirë. Në garën për topi në artë në futbolin e meshkujve, janë Gjulianus Kuka, Redon Gjigja dhe Mentor Mazrekaj, të kvajzat Sara Malici, Esmeralda Franaj dhe Megidoci sa i përket trajnerëve, emrat e të nominuar janë Mirel Josa, Shpëtim Duro dhe Orges Shehi. Ndër të tjera do të përzihen edhe talentet e vitit në futboll, në garë janë Arinaldo Rapaj, Simon Simoni dhe Rejan Alivoda. Në anën tjetër, Rosela Vasa, Gelda Kadioli dhe Jessica Ndoj. Një çmim vlerësimi do të ketë edhe për gjyqtarin më të mirë, njëri mes Yujin Xhajës, Eldorian Hamitit dhe Enea Jorçit. Po ashtu do të shpërndahen edhe çmimet këpuca e Artë për golashënuesit, ndërkohë nuk do të mungojë as formacioni i vitit. Mbrëmja gala do të zhvillohet më 27 janar në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit dhe nis në orën 19.